Në kuadrë të mega operacionit territori pastër në qarkun Shkodër u kryen një sër kontrolësh nga aeri me mbështetjen e helikopterit forcave aerore të Ministrisë së Mbrojtjes me objektiv goditjen e rasteve të kultivimit të bimëve narkotike. Gjatë kontrolleve, shërbimet e komisariatit të policisë Shkodër gjetën në territorin e njësisë administrative Shosh, Gurizi, Ana, Malit dhe Postrip dhe asgjësuan 29.825 bimë kanabis. Shërbimit e stacionit policisë Fusharrës gjetën në territorin njësisë administrative Fierës dhe asgjësuan 70 bimë kanabis si rezultat e hetimeve dhe i veprimeve profesionale policore. U identifikua, u kap dhe u arrestua autori dyshuar i kultivimit të këtyre bimëve, një shtetas 56 vjeçar banues në fshatin Kokdot në Fusharrës. Mega operacioni do vijojë nga ajri dhe toka, ndërkaq në drejtimin e prokurisë së Shkodrës po kryen hetime për të identifikuar dhe nxjerrë përpara përgjegjësisë penale autorët e kultivimit të bimëve narkotike.